mos ta mbaj maskën. Nuk është kuptimi që ai të jetë me maskë edhe gjatë pushimit. Edhe precizohet sakt se klienti nuk duhet të bëjë lëvizje të pakontrollueshme nëpër hapësira të mbyllura apo më nëpër restoran, nëpër ato hapësira ku lejohet, mirë po vetëm gjatë pagesës ose hyrjes ose daljes ose edhe çak çopse pa nevojë të shkojë deri në WC. Do të thonë janë të precizuara këto norma, jashtëzakonisht mirë me vendimin e kryeministit të Kosovës, edhe inspektorët duhet të zbatojnë ashtu siç shkruhet. Okej, okay, si është bë? Nëse një klient, nëse një klient gjendet në restoran, ulur, pa maskë, aty nuk duhet të jepet dënim. E në një dyqan që shet gjësende të tjera? Në dyqane gjësende të tjera nuk ka të precizuar që nuk zën të jetë me maskë. Që atë lëvizjes ose hyris në lokale duhet të jetë me maskë. Obligohet vendosja e maskës nëse e në ndonjë shopping mall ose në ndonjë dyqanë të cilën ti do me bunë ndonjë shopping. Po pronari lokalit s'ko faj, do nuk dënohet. Pronari lokalit i ka provizionet e veta i cilën duhet me përcaktu dikon të jetë i vendosur, ti të regoj normat, mos të lejoj njerës pa maska, ti udhëzoj që të ambojnë distancën, të logarisë sa klient mundet t'i ketë në hapsirë, është përcaktuar edhe sa është, do më thonë hapsira, për sa qëfarë si përpoqët, sa persona guzojnë të hynë e kështu më rratë. Oke, okay, si është bë përzgjedhja e këtyre inspektorëve, pasi është raportu se ka edhe të afërm të vetëvendosjes dhe se nuk është kryer afati i ankesave, cila është e vërteta e kësaj rreth këtyre 85 të angazhuarve tani? Këtë pyetje besoj që duhet t'ia bëni Ministrisë së Shëndetësisë, Agjencioni i Ushqimit nuk e ka publikuar konkursin e ka publikuar Ministria e Shëndetësisë, përzgjedhja është bërë nga Ministria e Shëndetësisë, e jo nga ne. Dhe të Arben Vitin, në gjithësisht. Ish Ministri i Shëndetësisë Arben Zema i ka thënë se qeveria Kurtin Qeshur ka largu 95 inspektor nga puna. Cila është e vërteta e kësoj? Pasi Kurti në konferencë tha se i kam gjetë 17 inspektor dhe e thatë gjë si kur ta kishtë kuptuar pikrisht atë ditë. 17 inspektorë janë inspektorët që i kemi na me kontratat të rregullta të punës. Pa, kanë qenë... Inspektorët të cilët kanë qenë i angazhuar gjatë asaj kohë, kanë qenë me kontrat, me sa e mbajnë me në 6 mujore, cilët ka skaduar. Do thot fjala për këta 95 që kanë qenë të angazhuar. Po, për ata 95, atyre kontrata i është skaduar, sikur se këta që e kanë... Po, pëse s'është vazhdu kontrata e atyre që kanë qenë? Apo... Se së është vazhdu kontrata atyre që kanë qenë? Po ndoshta edhe këtë punë do të pyetë Ministrinë, jo neve, se edhe ata kanë qenë të angazhuar nga Ministria, jo nga Agjencia. Okej, do të provojmë se si rrallë herë po folë qeveria. Edhe një pyetje të fundit, këta inspektor, a janë të vaksinuar me nga dy doza të vaksinës që dalin teren non-stop? Sot ka qenë e pa mundën t'i morëm gjitha informatat. Sot ke... Në qenë të fokusuar që shama shpejt t'i bojmë ekipet, sigurisht që të të shkojmë të utje që është edhe vendimi i cili e parashef që deri dhe datën 30 shtator që nduket ose 19 shtator të jenë të gjithë vaksimuar si kur shërbysit publik, ashtu edhe stafi tjetër, kështu që ata pa tjetër duhet t'i kemë. Pra nuk dhjet e ende nëse këta 85 inspektor i kanë dy dozat e vaksinës, pasi këta nga luftues të Covidit mund të bënë në shpërndarës, duke qenë gjithmonë në qatë.